kulla C e murit rrethues të Durrësit nuk do të jetë vetëm monument i trashëgimisë kulturore që do të restaurohet gjatë kësaj periudhe në Durrës. Drejtuesi I qendrës muzeore Alban Ramohitaj shpjegon se projektet për rivitalizimin e tyre shtrihen jo vetëm në qytet, por në nivel qarku. Nga tërmeti 2019, të cilu tërmua një pjesë konsiderueshme e murit rrethues të qytetit, ishte edhe kulla C, e cila u dëmtua më tepër nga ky tërmet. Ka filluar puna për rivendosjen e të gjitha asaj pjese dëmtuar e të rrëzuar, ka filluar që të rivendoset dhe shumë shpejt do ta shikojmë të përfunduar dhe edhe një herë kullën siç ka qenë. Ndërkohë, do të fillojmë, do të kemi restaurime në Torre Veneciane dhe në Hamamin e Durrësit. Ka gjithashtu po një fond I cili është fondi I ambasadës amerikane, të cilin bën të mundur me njëherë mbas tërmetit për rregullimin edhe të kullës së kryes dhe të kullës së prezës. Domethënë do të kemi përveç qytetit tonë Durrësit që kemi investime dhe rivendosje në të gjitha pikat e saj të dëmtuar, kemi në të gjithë qarkun. Edhe godina e Muzeut Arkeologjik, e cila u dëmtua nga tërmeti I 26 nëntorit 2019, do t'i nënshtrohet rikonstruksionit dhe do të ketë edhe hapësira të tjera që do të vijnë në funksion të vizitorëve, shpreh drejtuesi Ramohitaj. Dhe është duke bërë konkretisht projekti për muzeun e Durrësit, muzeun arkeologjik, I cili edhe ky u dëmtuar nga tërmeti 2019-s, do të rishikohet edhe një herë dhe do të rivihen në funksion dhe kati 0, që është I vizitueshëm, kati I parë dhe kati I dytë I muzeut. Do të shikojmë një muze tjetër, një muze tashmë që do të jetë I gjithë I kompletuar, domethënë janë vizitueshme të gjitha katet e muzeut. Dhe në këtë mënyrë do të kemi edhe shtimin e fluksit të vizitorëve, të cilët gjithë këto vite kanë parë dhe kanë vizituar vetëm katin 0 të këtij muzeu. Ndërkohë do të kompletohet dhe të bëhet të gjithë I vizitueshëm. Referuar të dhënave zyrtare të publikuara nga Ministria e Kulturës, gjatë periudhës qershor-gusht, numri I vizitorëve në Muzeun Arkeologjik ka qenë 4461, ndërsa ai I vizitorëve në amfiteatër ka qenë 1958.